Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Unë quhem Jorgjina Selmani, nëse nuk më njihni akoma, dhe sot është videoja e shumë pritur. Anglezët thonë today is the day. Sot është dita e madhe ku më në fund unë do nisem për Shqipëri. Jam akoma në shtëpi, tani do nisemi për të shkuar në aeroport. Përpara se të nisemi duhet të bëj testet. Ktu kam dy teste. Shqipëria nuk kërkon, nuk do fare test. Thjesht ne do ta bëjmë për veten tonë të dimë nëse jemi pozitiv apo jo. Shpresoj shumë të jemi negativ. Imagjinoj nëse ky test del pozitiv, nuk e di se çfarë do bëj pastaj. Të lëngun që është këtu, do ta hedhim te kjo gjëja. Dhe këtë do ta vendosim vetëm te goja, nuk do ta vë te hunda. Edhe nga e kanën këtej. Edhe pastaj do hedhim, do ta përzim dhe do ta hedhim tek kjo gjëja këtu. Në më të mbaj unë për të. Pastaj duhet që dy pika nga ajo gjëja t'i hedhësh këtu edhe shikon rezultatin. Iu. Edhe këtu. Vetëm 2-3 pika. Filloj të dali kjo vija e parë. Jo vija, do më thëmë pëmbushet. Ja, e shikon një vi? Ja hodhe. Këtu është vetëm një vi, kjo do të thotë Albani është negativ. Po dal pozitive, unë ti do më lëshko, apo do ikësh? Po të lëftu. Ikore. Oke, ja, kjo është testi Albani, tani do bëj testin tim. Tani është rada ime, e hapa këtë gjën, kjo është e pastër. Hedhë këtu. Momenti i së vërtetës. Oh my god. Edhe testi im është negativ. Ja ku janë të dy testet negativ. Kështu që jemi gati për të nisur. Tani, u çlirova shumë që testet na dole negativ. Nuk është se është e nevojshme të bësh teste, siç e thash, sepse Shqipëria nuk do. Thjesht nuk dua të shkoj atje dhe kë do takoj, ta bëj pozitiv, nëse do isha pozitive. Kështu që zoti dolem negativ. Le të nisemi. Sot ka bërë ditë shumë e bukur, shumë e ngrohtë. Do t'ju tregoj bagazhet. Kam valizhen që është këtu. Dhe është gati të shpërthej, ndërsa këtu mbrapa është gjitha i lëmshi. Je emocionuar? Po, shumë. Po, sa të tha unë? Apo pak pasim. Okej. Okay. Ikim, nisemi. Sa po erdhëm në aeroport, edhe... Bezor po pres të nisemi. Po nisemi nga aeroporti Lutonit, të cilin e kemi shumë afër shtëpisë, e kemi rreth 20 ose 25 minuta. Shqyr zoti, do më thënë. Dhe, sot që do ikim ne, po e lëm Anglinë me diell. Sa po mbaruam të gjitha kontrollet, dorëzuam valizën dhe çdo gjë. Dhe tani jemi tek dyqanet.
kemi vetëm këto çantat e vogla. Edhe duhet të presim këtu disa orë të mira derisa të bëhemi gati për të avioni. Tani po presim. Morëm një kafe. Morëm një latte. Po imi a macchiato është? Macchiato. Dhe na duhet të presim një 2 orë të mira. Kemi një super pamje, super të më thënë. Kemi një pamje të bukur. Që shikojmë avionët kur presim dhe kur ngjiten. Edhe do ta kthej që ta shikoni ta ju. Që t'ju tregoj edhe një çik çmimet. Kjo macchiatoja ime që është shumë e madhe. Dy kështu biskota, çfarë quhen këto? Cookies. Cookies, po shqip. Edhe një latte, kanë bërë 8 pound. Je emocionuar që do ishmë në Shqipëri? Jam emocionuar që do futem në një klim tjetër. Tu jam me gjuk. Ose ti e me ose pa brek. Qyqa. Pa brek, s'le njeri pa brek, po me brek thoj. Një gjup. Dy gjup. Dy gjupa. Parvashë se tani jemi me mëngë të shkullëra, po gjupa ti kemi marë. Se pas taj natën do bëj qiksi freskët, që të që na duesh në gjupa të i morëm. Edhe kur të kthehemi ne, në shtator, do jetë akoma më freskët kur do më bërdim këtu, kështu që prandaj morëm gjupat. Do doja shumë që tani t'ju tregoja 600 manikyrat që kam marrë. Sa mund t'ishin atje me të vërtet? Ai djali që kontrollonte. 50. Ai djali që kontrollonte më tha nxir komplet likuidët që ke. Unë nxora vetëm dy antidjersa që i kisha të çantë dorës, manikyrat i lash brenda. Duhet i kisha nxjerr. Edhe ata e kaluan çantën nga ana tjetër më tan, që duhet bëhet një kontroll tjetër sepse ka likuid ose ka diçka. Dhe e dini që unë kisha manikyr. Shkova atje dhe më pyeti, "Ke manikyr?" I thash po. Kur hap çantën unë, nxjerr gjithë qeskën me manikyra. Ai hapi sytë dhe më tha, "Jam kurioz sa ke shpenzuar për t'i bërë këto." O zot, i madh, pastaj futa tek ato qeskat e vogla në dy qese. Edhe ma kaloj, e skanoj çantën edhe një herë edhe kaloj pa problem. Ha, se e shikoj që do të thuash diçka. Tha, në rast të tha me japim një qese tha, për likuidin, për person. Po me qenë se tha... Jeni dy? Jeni dy, tha dhe kjo nuk ka qese, po t'jap një dhe që t'i vesh dhe manikyrë që kanë gjerë që mështë të marrë. Aman, po kur seni një qese ka ta. Po që t'i bësh? E, se të pak të në mila, se nuk pale... Nuk lejon, se është me lijë 100 ml për person të marri gjerat për person, të... jo, unë e di që është person. Për person, vërtet? Për person në valigjën e dorës, që të hipin në avion, në valigjën nuk ka limit, besë nuk ka limit. Mos ndoshta është që kjo të jetë 100, të mos e kaloj 100, që pastaj bashkë me këtë, unë mund të marrë dhe një tjetër, një 100 që tjetër, mund të marrë dhe një 50, që mund të marrë disa, po jo. Mos është kështu? Se po t'ishte 100 për person. Ajo vetëm një qese, po mbusha e qese nuk më gëtë ma, se një qese për person. Ajo qese ishte sa një iPhone? Ajo qese ishte kaq. Sa kjo, me këtë madhësi. Edhe i futa si i futa atje nuk umbylla jo, po s'ka problem, pak të nuk më thanë gjë. Edhe po të donte ai më thoshte apo jo. Donte i bante si ç'kishte mbajtë ato tjera që kishte stiva atje po hithen kosht. Shqyr që ishte djalë, thoj, se s'kishte që donte. Nej, se tani do pim kafen edhe do flasim pastaj. Thank you.
take your science sa ula në avion që ta një qimë gjithë shqiptare do t'im baj për fat këto This is a Hungary flight to Tirana. It's our great pleasure to greet our visitors. Fundim, zbritëm nga avioni në orën 3:30 me orën e Shqipërisë. Rruga shkoi ok, kishte pak turbulenca, po ishte mirë. Kemi kërkuar tani është ora 5:30. Kemi kërkuar hotele, nuk e di se sa hotele dhe për 2 orë kemi rënë rreth rrotull Tiranës dhe të gjitha hotelet që gjetëm dhe pyetëm ose ishin të zënë ose ishin të mbyllur fare. Kështu që si përfundim nuk gjetëm hotel, si që shikoni jemi pa gjumë, në sytë e mi të zinjë dhe të ejntur dhe nuk doja të shkoja në shtëpi sepse ata janë në gjumë tani dhe nuk doja që të zgjoja të trëmbja do më thonë, kështu që po presë edhe pak të zbardhi, u lodhe të tush. Sa dush? Po s'ka dhe miza. Po presë edhe pak që të pak të shkoj ora 6:30, diçka e tillë, që më pas të shkoj në shtëpi. S'kam as ofert, nuk kam internet, numri Vodafone duke qenë se ka pothuaj se 2 vjet mbyllur, është i mbyllur si numër, nuk hapet, nuk ka fare val. Kështu që thjesht po presim. Surprise! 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 Mi shtetë! Na falë, nëzë ne vim që pa në të rrëtë Kush çupa? Në më dorën, atyri, në më dorën, yes, bravo Koko. Kës Koko ja i me bukru, bëm shoshe, bravo, në më dorën, bravo, në më dorën tjetër, dorën tjetër. Bravo, Çupa, bravo Koko. Kjo është Kokoa, kjo është Çupa e bukur. Më kujtove mua të në ti, ha? Më kujtove me? Koko, kush Çupa? Përshë në për të jemoj. Edhe Koko është i autuar më duket. Kështë qupa? Në më dorën. E më trite. Moj. Shështë si përshikon në Albanin. E kam e ty të ashtë. Fali Kokos. Koko? Shështë si përshikon. Bravo. Me Gjina në ka. Në më dorën. Jemi dorën Gjina shpejt. Jemi dorën. Yes. Në më dorën tjetër. Shpejt, kush Gjina? Kush Gjina?
Qupe mirë, je qupe mirë. Pse më trembe mua? Pse më trembe? Ha? Së të qefi Lunës? Mats? Kus Luna? Vamos a ver si también es...